Ministria e Arsimit dhe Shkencës Vesna Janevska ka deklaruar se më shumë se 70% nga numri i përgjithshëm i nxënësve të shkollave të mesme mësojnë në drejtime profesionale, duke ju drejtuar të pranishmëve në rastin e përfundimit të projektit për rritje në rëndësisë dhe gjithpërfshirje së arsimit profesional. Janevska vlerësoi se vendi mund të mburret me shkolla të mesme profesionale të pajisura me ambiente të mira shkollore dhe me plan programe të reformuara me përfaqësim më të madh të formimit praktik. Është krijuar koncepti arsimi dual me përfshirje në mësimdhënie e mbi 550 kompanive. Është zhvilluar një sistem bursash për studentët që zgjedhin arsimin profesional me mbi 1500 bursa në vit. Janë krijuar 3 qendra rajonale për arsimin dhe aftësimin profesional. Dy janë në zhvillim dhe 3 të reja do t'i vendosim në rajonet e planifikuara. Janevska theksoi se këto janë rezultatet më të rëndësishme të arritura të projektit të mbështetur nga BE. Si pasaj, edhe pse projekti ka përfunduar, bashkëpunimi me ekspertët do të vazhdoj edhe më tutje, ku përveç ekspertëve të projektit, të pranishëm në aktivitet janë edhe përfaqësues nga sektori arsimit. Projekti u realizua për 36 muaj. Ministria kujtoi se legjislacioni që rregullon arsimin e mesëm, arsimin profesional dhe arsimin e të rriturve, aktualisht është në përditësim.